Për të siguruar mbështetje për te kalimin e sfidave lidhur me përmbytjet në rajonin e Pollokut, sot edhe zyrtarisht u paralajmërua fillimi i projektit të ri, zvoglimi i rrezikut nga përmbytjet në rajonin e Pollokut. Projekti financohet nga Agjencia Zvicrane për Zhvillim dhe Bashkëpunim dhe Sekretariati Shtetror për Çështje Ekonomike të Zvicrës dhe do të zbatohet në 4 vitet e ardhshme nga programi i Kombeve të Bashkuara për Zhvillim në partneritet me Ministrinë e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor, komunat e rajonit dhe një numër i madh institucionesh në nivel kombëtar dhe lokal. Kjo për rajonin e Pollokut fillon trokitja e mbarë në këtë vend dhe kështu besoj që një bashkëpunim që kemi bashkëpunuar deri më tani, bashkëpunimi nivelin qendror, nivelin lokal dhe me ndërkombëtarët në veçanti me Zvicrën, me Konfederatën Zvicrane dhe me UNDP-n, kemi arritur që të bëjmë një marrëveshje sot që të bëhet për të zvogluar në të ardhmen vërshimat, projektet në këto vendbanime. Njëri projekt që përfshin masat kundër vërshimeve dhe që në fakt vjen si iniciativë dhe filesë e komunës së Tetovës pas vërshimeve të vitit 2015 dhe kërkesës tonë atëherë për të bërë më shumë studime, fizibiliteti dhe analiza për shkaqet e këtyre vërshimeve, i u përgjigj UNDP, duke përpiluar fizibilitetin që nxori në pah aktivitetet të cilat duhet të ndërmere, jo vetëm nga komuna e Tetovës, po edhe nga komunat e tjera të rajonit të cilat ndajnë të njëjtën gjeografi, të njëjtin rizik, të njëjtën përparësi, të me thënë të gjitha ato probleme të cilat ne do duhet t'i adresonit. Përfaqësuesja e përhershme e UNDP-s Luiza Vinton me këtë rast deklaroi se qëllimi i tyre është që kur të vinë shirat e ardhshëm, pa dallim se a do të ndodhë kjo në 10, 100 apo 1000 vitet e ardhshme të jenë të përgatitur. Ndërkaqe zëvendës ambasadori zviceran Stefan Tomazhian tha se së bashku me partnerët shumë vjeçar të UNDP-s, do t'i mbështesim institucionet në nivel lokal, rajonal dhe qendror, që të jenë më të përgatitura për rreziqet nga përmbytjet dhe në mënyrë më efikase t'i mbrojnë qytetarët, infrastrukturën kritike dhe vendbanimet. Në kombinim, të gjitha këto efekte do të kontribuojnë në përmirësimin e qëndrueshmërisë së përgjithshme të popullatës së rajonit të Pollokut ndaj përmbytjeve.